Дайте прошу, дайте мить, даже мить мир, брама, дай мир. О, офицер, помдогу сошну регулдочка? А? По, я мы сапай шо съемы не мэз, читаш. А мы наш вишь пак, таш. Мин, брама, мир, о, о, офицер, офицер, мэз, девочка, эй, хай, кадай, кадай, мы сугут, хай. Казвам курди его, о, вис, офицер, тлутна, хай. Бо, ел пак макне, что ки пак хапсин, зоглю хапсин, не, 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 Përshëndetje, përshëndetje, miqë, dashja miqë, mirë mbrëma dhe mirë se vini në një edicion të ri, sepse jeni mësuar që ditën aparamte të mos kemi emision, por tash tutje do të transmetohemi edhe ditën aparamte. Edhe sot, së bashku me kushërinë e Bajmir Topit, do të mundohemi që të shikojmë se cilat janë informacionet me rëndësi të lartë, të mesme dhe të ulët, por kryesisht sot ishin të rëndësisë së lartë. Një diçka që do të bëjmë, që se kemi bërë asnjëherë më parë, është do të qesim emrat për follow, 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 në fillim. A, jo vesh në fund, tash edhe në fillim. Follow, follow, që të jemi me ofër edhe në fund të ditës. Ta ndjekim njëri tjetrin, a, pa ndjerë shumë. Po, fillojmë me një lajmë që ka të bëjë. Është rikthyer seriali Kuvendi i Kosovës, apo më mirë të themi 100 vitrinat e Kuvendit të Kosovës. Titulli është si vjen, fjallosje, presje, gjuhë e ashpër, presje, halakon. Dy pika, një fishkollim u dëgjua në Kuvend. Kuvendi Kosovës ka shkuar në pauzë deri në orën 15, pasi deputetet e PDK-s kanë lëshuar salën. Kjo ndodhi si pasojë një përplasje verbale mes deputetes Bleta Deliu dhe ministres Albulena Haxhiu. Por ndaj ministres Haxhiu kanë reaguar për fjalorin që përdor si kriminal edhe partitë të tjera opozitare, si qenë LDK dhe OOK. Pra, një gjyrulldi, apo si që ka thënë edhe portali i dashtën, hallakam në Kuvendin e Kosovës. A është kjo diçka e re? Jo, a ka me ndodha petë? Po, a na u ka bubajat? Po, po si do që tjetë, kush përna vetë neve, a? Edhe këta, të për të këse ka lëshu salën, a neve na mojshin fjallim këtë nëherë prindat. Nime, këta që jenë prind, në për të kë, edhe lëshojnë salën, a kanë goj me u full fëmive të vetë, kur të ikim pej orës, a? Se... është që na me thonë, jo lem, qysh ke i, ki pas ke 14 mungesave që t'jo, nuk ke i në orë mësimit. Po pëse, o babë, na te knoqë atë në kuvend, dhe që atë në leve, mas janë të rëbishtë në lajle. Vazdojmë me një lajmë të jetër që ka të bëj me Arment Zemaj. A i ka bërë një selfie para ullseve të vëvës, ndërsa pasi e ka shkarkuar në Facebook, mbi shkrimi ishte, sa do të doja të jem pjesë. E kësaj partije. Nuk është e sigurt, por si pas informacioneve që nuk i kemi, informacione që nuk i kemi, vinë nga burime te të sigurta. Gjatë kohës kur Zilja bënd të pandërprerë dhe u bëjë thirje deputetve që të hynë në salë për të vazhduar seancën e Kuvendit të Kosovës, deputeti Lidhës Demokratikë të Kosovës, Arment Zemaj, ka vendosur të bëjë një selfie para grupit parlamentar televizis. Vetë vendosur, a të ishin të ullur vetëm 3 deputet. Ana shta ka dosh mja u gjujtë këndsh. A? Paj, tash, minister i shëndetsis nuk është. Me që ka më marë tjetër, zëtënia? Po, vazhdoj me një kontraband. Ju që jeni në Kosovë këtu, që jetoni në Kosovë, besoj kene dëgjuar shpesh kove të fundit për kontrabandat. Nuk është naj band kësi që bën muzikë, kontraband, anë e sen, është kontraband, kjo është tjetër. Konfiskojnë malra kontraband, alkohol, mishderi, e pulla. Në afërsi të kovirit me Sërbin, kom një për alkohol, kom një për barna me kontrabandu, kom një me kontrabandu edhe njerëz, për pulla. A? Po mdo këtë kjo ka ardhë si rezultat i Barceletës. Ideja sa dush, veç a ki pulla. E këto e ka marrë si shduke dikush shumë afër zemrës. Policia Kosovës ka konfiskuar një sasi të malet të kontrabanduar në afërsi të pikës kufitarën me Sërbin. Si pas komunikatës për medje, se tash nuk pjethojnë ma media, për medje,
Pasi është gjetur një kamion me madhe si birra, rakim, mishderë, mish i konservuar e pula, ku më vonë në pikën kufitare është paraqitur një person që ka deklaruar që kamioni është i tij. Mas pari, halal, halal, për këtë burrën që u shkuat dhe ka thonë, jam është kamioni. Pse, që akon ai problem? Po e ke kontrabandu të në ta malë zëtë një. Po, asë këmë kalzune me fillim që është... Ushqim për papagall, po qysh be ushqim për papagall, mish derë, mish pule, alkohol, po çka po tani ti çan papagall jam zotni. Vazdojmë me një lajm tjetër që sepse tashmë dihet që 100 vitrinat apo kuvendi i Kosovës është si serial që ka shumë epizoda, në herë do të më pas diçka romantike, në herë do të më pas drama. Shumicën e kohës do të më pas drama, po në herë ka edhe humor. A? Për çudi. Kamishi ankohet se i erdhi fatura e shtrenjtë e rrymës. Ndërsa krye parlamentari, konjukta, e pyet. Qa ke lonë lëshutu, o, Kamish? A, Glauku është, a, qka është, Glauku, qka është. Po nejse Glauku, për se se, adin, jepi bile përgjigje, adin, kalzaj që paguina rrymën edhe para ta më veri, se qëto e ka gjujtë kë. Largë ka gjujt Kamishi, po edhe në anën tjetër replika e Glauk Konjuftës është për të duar të rëkitur në formë qesharake. Apo kuptan, që se formë. Thirjet e vëvës bjen në ujë. Ky një lajmë tjetër. Bytheja e kuvendit të Kosovës është mbushur me produkte sërbe. Deputeti i Aleancës për Armëninë e Kosovës, Beg Berisha, apo ai që i pin 72 espresso në ditë, i kërkoi kryet parlamentarit Glauk Konjufta që produktet sërbe të cilat shërbejnë në bufe në kuvendit të largohen. Mirë e ka, pa mirë e ka, po më kujtohet një kohë vëvoja që bëj këthire për bojkotin produkteve sërbe. Une e di numërin, kodin e produkteve sërbe të 8-6 për shkak vetëvendosis. A pjanin më vetëvendosis? Jo, a është kjo një problem shumë i madhë? Po, a po kalzohen hipokrita? A pet po? Po më thënë ditës, si au njimbre, po ku jam njimbre këty në për njëve? A i mirë që pas ka shku Beg Berisha se ti shku në ai qytetarë, ndodhë që ta këshin gjujt me vo. Edhe të këshin gjujt me vo nuk është problem, veç dhe tjetë voja e Kosovës. Jo me vo Sërbis, kjut në shumë. Pra... Beg Berisha i ka marrë disa prej produkteve edhe ja ka që Glauk Konjuftës e ka thonë nere, haj, haj se ti uja të janë, ju pej benin bëfe. Pa një besë bëfeja është një vend i shajtë. Po bëfeja është i vetëmi vend ku edhe këta deputet që janë kundër njeri tjetërit aty në seans apo gjatë gjirimeve të serialit 100 vitrinat ku vendi Kosovës, në bëfe pajtohen të gjithë. Ta garantoj që para se me dollë për bëfes, që këj Beg Berisha ja ka qitë një cigare, Glauk Konjuftës nuk e dija e pina asë njoni, po qëka ka lidhje kjo? Po du me thonë tjetër sen këto, si dhe që ti jetë, vazhdoj me lojme tjera, si ty be... Are, va... Halojën në kuvend Kosovës, te serialin 100 vitrinat, mungesa e kabinetit qeveritar në seans, Konjufta, pauzë 20 minuta, derisa qeveria të bëtë ma serioze. Jënë shku 20 minuta, jënë këthin kuvend, së bo qeveria serioze, e kanë shtu i den 3. Në tre janë njësë në apet, nuk vjen kërkosh, sështë qeveria serioze. Eshtë një ndenjë gjashtë. Në gjashtë nuk vinë, denjë nonë. Ta kopteni qysh rrjedhë kësen. Po pëse ndodhë kjo? Se ta në dhe një që si kina kry këtë pikat, hajde shkojnë edhe njësë në kuvend. Qëka i bjen kjo? Që kur shkojnë edhe njësë në kuvend, e marën ka një me ditje. Qëka i bjen kjo? S'kam qëka mirate, për mërë një veshë edhe ju mos, s'kam qëka elaboraj ma shumë. Albin Kurti! Thashtja o marrë vëmendjen. Albin Kurti! Unë e takoj ambasadorin Amerikan 52 herë në vitë. Frika për prishet raporteve me Shëban janë të pa vend. 52 herë në vitë e takon ambasadorin Amerikan. Shkojmë. Viti i ko, 365 ditë. 365. Pjestu për 52. I bjenë. Që, më falvis një sekund, 52, që tha 52 herë, se tha ose, i bjen që, do është me bu një logarimi këqyrë sa herë në vjetë i bjen me taku, po, përshka se, unë dhe matematika nuk ime, shumë shumë mirë, pezojmë që, këtu e kam përgjigjen 7.01, për ty bëndin migja, a i bjen 7 ditë, a i bjen gjdo 7 mujë, jo, gjdo 7 mujë, s'mon e të miro,
Bani një logarin shpe dhe komentoni me post të këshyrim se sa her i bjen gjatë vitit që e takon Albin Kurti ambasadorin Amerikan. Pra, Kryeministri i Kosovës ka thonë që nuk jena të varur për nga një pe që mund të shkëputut e ky lafi që e ka thonë ma herët, por ne nuk do t'i kushtojmë shumë rëndësi dhe do t'kalojmë në lajmin tjetër. Memli Krasniqi, apo siç njihet ish ushtari i rrugës, tashmë general i rrugës, ka thënë, nëse Kurti arrin një marrëveshje me Serbinë, ne e mbështesim. Do me thonë, s'ka lidhje, a është marrëveshja e mirë, a është marrëveshja e keqe, a nxirrësh, a s'nxirrësh, a pritë në notarë në postacione, me rëndësi që PDK-ja e mbështet. E, kur të merret vendimi keq, edhe bëhet marrëveshja e keqe, që nuk është në të mirën tonë, PDK, s'moni tani me thonë, që, jo, që ka bëhë marrëveshje, se the ase, ase. Po vazhdojmë edhe me një lajm tjetër. Lajçaku ka bërë thirrje për asociacion për krimin e asociacionit të kuptuar të Serbëve në Kosovë, pra një diçka që s'po maqet as goja. Shpresoj që kjo nuk do të ndodh. Gjithsesi, jo për çka, jo për Naisan, shpresoj që nuk do të ndodh, po hipokrizia e dytë më e madhe i shkon me u vendos që me kalu për para kjo asociacion në kohën e qeverisë Albin Kurtit, i cili ka qenë më i zëshmi kundër saj. Deshta me përmbyll me dy lajme shumë të shkurta. Kosovari nga Gjermania paraqitet si polic i ram në Zvicër, tenton ta mashtroj plakën. Që pes pa dja marrë. Që shbe lëkën me mashtru në Gjermani. Po që atë ka bo bre lëkja? Po në anën tjetër, ka një që edhe në kjerët e mina i kam plakat atje. Edhe në me marrë. Edhe në Irak të e ka vëzit vish një plakë. E. Dhe po e përfundoj me zonja Asmanin. Besoj që e mbani men, për ju që nuk e mbani men, kemi diskutuar se sa shumë po u thonë kove të fundit, jo sa Osmani, sa në Amerikë, sa një Japoni, sa ne, sa kënej. Që gjë që nga bënd të dyshojmë se arsyja pëse është bërë prezidente, është për me mujtë me ullëtu. Kur do të shkoj në vazhdim, e këna pasë edhe si bastore, po veç Kanada nuk e këna pasë opcion, e Osmani ka shkuar për vizit zyrtare në Kanada. Pra, presidenti i Kosovës ka udhëtuar për në Kanada, ku do të flasë në forumin ndërkombëtar të sigurisë në Halifax. Pas ka bre fax mundi të sotit. Kejt me telefona celular. Kaq për sot, miq dhe dashamiq. Shpresoj që nuk u thye ekrani. I bajmir, i kushërit të bajmir topit. Dhe ne ju falenderojmë që keni qëndruar me neve deri në fund. Ju përshëndesim dhe do të ritakohemi të hënën mbrëma. E tash do t'i tregujmë emrat këtu për hello, se ja këna njësë më bua ma aktiv në Instagration, edhe në Facebook, edhe në Twitter, ku të dëni, sa problem, edhe në të ke fundit, sa me nejtë, ma ofër njën i tjetërit. Të gjithë të që ishit mirë, mirë në beshi, ndërsa ju që nuk ishit, mirë u bëfshi.